dy paketat ma të bukura që i kom pa najherë. Më kanë ardhë 24 orë masi e kom pranu bashkëpunimin. Pari herë e kam shirkun. Nuk e kom provu asnjëherë, Estee Lauder, edhe me një video tjetër kam e provu se qysh doket, edhe veç e këqyra pak, shade i shkon perfekt, s'është që e kom qitë sot, vetëm tepër po doket i mirë. Kam dy dashuri. Që kë është Jimmy Choo, shumë i bukur për vitin e ri. Edhe që ky është një prej parfumave që e kom përdor shumë gjatë. Që kjo është një prej parfumave që e kom përdor shumë gjatë edhe kur qita, dhe po du me qitë qitash për punë, edhe kur qita e, ma kujtoj qatë kohë që e kom përdor, u kon dimër, e jam kon këtu në Gjermani, edhe u kon kohë shumë të mira, jam kon, ma kujtoj qatë kohë edhe jam shumë e lumtur që e kam prap. Edhe e, parfume shumë interesant, që dyqysh se cila këta jep një ndjenjë tjetër edhe të knaq. Nuk kam nevojë m'ja u përshkru çfarë është, qysh është, se e dini garant. Edhe nëse doni me porosit, ju ekstra sugjeroj për porosit i bi me njëherë edhe me çmime tepër të mira. Ciao, çika.